Lançimi i iPhone 12 me sa duket nuk do të vi atëherë kur ne e mendojmë pra në shtator të këtij viti. Në mënyrë tradicionale Apple gjithmonë i publikon pikërisht në këtë muaj çdo produkt të ri në shtator të çdo viti dhe kësaj herë sipas informacioneve të brendshme kjo gjë nuk do ndodhi. Dija që një nga arsyet kryesore është pandemia, e cila jo vetëm ka ndikuar në mos organizimin e shumë nga eventeve të cilat do të prezantojnë produktet e reja në treg, por në një pikë të veçantë ka ndikuar edhe tek prodhimi i pjesëve, jo vetëm të smartphone-ve, po të çdo pjesë të mundshme ku vjen puna tek sektori i teknologjisë dhe jo vetëm. Dhe kjo është arsyeja kryesore. Sipas disa burimeve të tjera, mendohet që do të shtrihet për data të tjera, tre data të tjera të cilat mendohen që mund të jenë të mundshme është tetori, pra një shtrirje për një muaj. Për Krishtlindjen, ndoshta një dhuratë ideale sipas strategjisë së Apple, do të ishte pikërisht iPhone 12. Ose mendohet për fillimin e vitit 2021, e cila më duket pak si larg dhe më pak realiste. Gjithsesi, ne deri më sot kemi zbuluar disa nga specifikat të cilat mendohet që të përfshihen në produktin final, pra në iPhone 12. Pikë së pari do të vinë në 4 versione dhe mendohet që njëri patjetër do të jetë në rrjetin 5G. Do të kemi një ekran i cili është më i madh deri më tani nga Apple 6.7 inch, një ekran i cili është pak më i madh se iPhone 11 Pro Max. Dhe do të kemi edhe një ekran i cili është 120Hz. Ku vjen puna tek procesori, do të kemi procesorin e ri Bionic A14, i cili do të ketë një performancë fantastike dhe një përmirësim të gjatësisë së baterisë. Dhe do të kemi edhe një riformatim kur vjen puna tek kamera, do të kemi opsione të reja ku një ndër këto opsione mendohet që të jetë True Depth. Por këto do të mbeten për t'u parë në momentin e lançimit, të cilët minimalisht shpresojmë që të bëhet në tetor të këtij viti.